Bibliotekene ulqinit të mbajt promovimi i dy librave të autorit Hajri Ulqinaku, Barka Pavela në Fortun dhe Kapet Angela, kushtuar traditës së detarisë së familjes Shurdha dhe kujtimit të personave të njohur të kësaj familje. Në hapje të promovimit foli udhëheqësja bibliotekës Ardita Rama, e cila vlersoi lart punën e vazhdueshme të autorit Hajri Ulqinaku në pasurimin e jetës kulturore të qytetit tonë. Zonja Zotrinj, pra mirë se keni ardhur në këtë mbrëmje letrare të perurimit të dy librave, Kapitan Xhela dhe Barka Pavela në Futun, kushtuar Selim dhe Teofik Shurdhës, të autorit Hajri Ulqinaku. Kjo mbrëmje u organizua nga Biblioteka e Qytetit dhe familjare të Selim dhe Teofik Shurdhës, të cilët edhe e financuan botimin e të dy librave. Faleminderit që gjetët kohën të nderoni me praninë tuaj, në këtë rast jo vetëm autorin dhe ne si organizator, por në radhë të parë kujtimin për dy bashkëqytetarët tanë, Selimin dhe Teofik Shurdhën. Në vazhdim për librat në fjalë folën edhe Jaho Kollari në rolin e recenzentit, si dhe kontribuesit Aslan Bisha dhe Gani Karamanaga. Teofik Shurdha nuk e përuli kokën edhe në kohërët e vështira të vitit 1948. Ai nuk u pajtua me të gjithë qëndrimet e pushtetit i cili prënonte vetëm mendimet e veprimet e veta. Për disa gjëra Teofiku i ka pasur mendimet e veta, por edhe pasojat. Afrodita Shurdha Beqiri, vajza Teofikut, thotë: "Baba ka lexuar shumë, shkrimtar botror dhe filozofi. Ka punuar mjaft, e ka dashur shumë peshkimin me grepa. Shpesh e shoqëruar në gjoj me Aslan Bishën, shkrimtarin prej Ulqinit. Të jesh vajza e Teofik Shurdhës është një krenari e madhe." Në bazë të këtyre do shkrimeve që datë kanë vitin 1952, Teofik Shurdha del kronisti i parë i detarisë dhe autori i parë letrar Ulqinak. Kapitan Xhela Selim Shurdha është libri i parë për një kapitan Ulqinak. Kjo vepër nga autori është përgatitur me vjeta dhe u botua duke falemnderuar vajzave dhe djemve të ndjerit Teofik Shurdha. Rezonet e mi mbi figurën e Selimit si detar kapitan dhe Teofikut si shkrimtar kronist i jetës urbane Ulqinake, mallrova shkrimtarin Hajri Ulqinaku për zotimin e tij të përkushtuar që këtyre dy personaliteteve t'u siguroj një vend të merituar në historinë e qytetit tonë, sonë të të bëhet fjalë për të dy personalitetet të shquar. Si njëri, si kundër edhe tjetëri, gjatë tjetër së vetë, kanë bërë punën e tyre për të mbijetuar duke u kacafytur me sfidat që janë pjesë e jetës së secilit. Ajo përse ne sot kemi bërë libra dhe me admirim u a përmendën emrat, që ndronë në veçantin e natyres e njeriut. Këta dy, Gjagja e Nip, dora darviriane e historis, i zjodhi si dy figura të shqyra të së kalures ulqinate. Historia zdoherë ka pasur një mision. Kanë dyshkuar apo madhëruar njerës që kanë lënë kësi apo asi gjurmësh në përdishmërim e një komuniteti. Ky mision vazhdon edhe sot, e ardhmja do të tregoj cilin nga ne do të përfundoj si mbeturin e cili do të mbeti një perë historik. Kapitan Xhela Selim Shurdha mund të mirët si pik referente e kulturës son të lundrimit meq me fundosin e glorios u fundos edhe tradita e të tëris ulqinake, ndonë se shumë djem të ruër kur nuk i asolin shpinën detit, pra traditës son të lashtë. Autori Hajri Ulqinaku falenderoj të pranishmit për pjesëmarrjen dhe kontributin e dhënë në veçanti familjen Shurdha, e cila bëri të mundur botimin e këtyre dy librave. Për personazhet folën edhe pjesëmarrës e tjerë, si dhe u lexuan poezinë nga librat në fjalë.